Sabotazhi ndaj gazcellësit Nord Stream shtatorin e vitit 2022 nuk i është lënë harresës. Gati 2 vjet pas atentateve me lëndë shpërthyese kundër gazcellësit në detin Baltik, Prokuroria e Përgjithshme Gjermane ka lëshuar urdhër arrestin e parë. Sipas informacioneve të televizionit ARD, gazetës Süddeutsche Zeitung dhe Die Zeit, bëhet fjalë për një ukrainas me emrin Volodymyr Z, i cili së fundi ka qëndruar në Poloni, por nuk është ndaluar nga autoritetet atje. Në mesin e të dyshuarve janë edhe dy shtetas të tjerë Ukrainas, mes të cilve një femër. Sipas të dhënave, ata kanë marrë pjesë në atentat me gjas si zhytës dhe kanë ofruar lëndën plasëse për gazcellsin. Informacionet për personat e dyshuar bazohen tek të dhënat e shërbimit informativ të një vendi tjetër. Mësohet se këta persona, sipas hetimeve, shtatorin e 2022-shit kanë qenë duke lëvizur me jahtin me vela Andromeda në detin Baltik. Në një kohë kur Suedia dhe Danimarka i mbyllën hetimet në fillim të vitit për këtë çështje, Prokuroria e Përgjithshme Gjermane i vazhdoi ato. Sipas mediave, hetuesit kanë mbledhur me sa duket prova të mjaftueshme për të kërkuar një urdhër arrest të gjykatës federale. 2 vjet më parë u shkatruan 3 nga 4 linjat e dy linjave të gazcellësit Nord Stream në gati 80 metra thellësi në shtratin e detit Baltik. Përmes dy përçuesve të Nord Streamit prej vitesh kalonte një pjesë e madhe e gazit rus drejt Gjermanisë.